antishqiptarizëm është i gjithë këj. Por tani i sali u Shtëmburg. Ta shikojmë se si të vesh do vendosin ngjarjet. Dhe për të mbetur pikërisht tek zgjedhjet, kemi edhe një kandidat tjetër, Petro Gjikuria. Ju si e keni parë kandidaturën e tij? Po pra, edhe ai nga vjen nga Omonia. Po. Në rregull, pra, shikojmë. Ata thuaj demokratët nuk gjetën të kandidat të tyre. Gabuan. Gabuan sërisht. Por nuk e kanë ata fajin, është potenca antishqiptare e Saliut. Ti ku ju kujtoni se unë flas kot, është e provuar. Ala të tanë, na e kanë provuar. Që ai nuk luan për Shqipërin. Po tani është në burg, nuk del dhe do të në burg. Vazhdoni. Sa aktive janë shërbimet sekrete greke në jug të Shqipërisë? Nuk po kuptoj. Sa aktive janë shërbimet sekrete greke në jug të Shqipërisë? Ashtu kanë qenë gjithmonë, po të dopta, në nivelin tonë. Nuk kanë në një. Në momentet kur ne sa dolëm nga varfëria komuniste, ata usulën për të krijuar një dhe patën shumë aktivitet. Edhe pranues, edhe njerëz që u bashkuan. Ortodoksët e jugut. Por tani janë larguar, sepse pankës kanë asnjë vlerë. Pse? Sepse e kuptuan që aleanca shqiptare-amerikane është shumë e madhe. Dhe pyetja që bëjnë të gjithë është kjo, do ndodhë edhe me Çamrinë ajo që ndodhi me Kosovën? Kjo është pyetja. Ju si mendoni, si e parashikoni? Një minutë, lutem. Ca i gëzon dhe ca i dhëron, ne na gëzon. Tani duhet ta presim se ne nuk kemi në politikën e madhe amerikane, ku ti vjen. Patjetër, patjetër. Ne analizojmë këto dhe bëjmë pyetje. Se çdo të dalë nga pyetja, do ta shikojmë hapasapi. Sigurisht. Dhe ndërkohë do doja të ndaleshim pak tek ligji i luftës. Parlamenti shqiptar ditën e njëjtë ka miratuar një projekt deklaratë të propozuar nga Partia Çame PDU në lidhje me heqjen e ligjit të luftës që ka Greqia me ne. Sa produktive do të jetë kjo projekt deklaratë kur ligji i luftës varet totalisht nga vullneti i qeverisë dhe i parlamentarëve grek? Ka një si pun që mund të quajmë dredhi juridike brenda. Se nuk është ligjë. Është dekretin mbretit. I cili vazhdon. Nuk ka rënë. Unë jam marrë me këtë kur kam qënë ministri drejtësisë. E kam parë me vëmëndje. Ata e kanë rëzuar ligjin. Nuk ka ligjë. Por është vendimi mbretit. Është dekreti i mbretit, i cili pasi kalon ca kohë kthehet ligj. Por, çfarë ka ndodhur? Indirekt ata e kanë rrëzuar. Nuk ekziston. Sepse ata me anë të asaj donin të merren jugun e Shqipërisë, atë që i thoshin Vorjo e Pirë. Mirë po, Shqipëria është në NATO. Leqja ata nuk kanë pasur forcë të bëjnë sepse e sulmuan Shqipërinë në 29-të në tuket, ose në basës si jam i qarë në basë, rreth 29-tës, i mori e në rogja për leqë, ka që diku i qoj të shpushtoj Greqinë. Kuna mundin do të ata. Por tani neve në këto momente që ushtria jonë është përbërë nga gjentura e brëndshme, ne arim në, ne jemi të garantuar nga aleansa me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Do të ndërtojnë qeverit shqiptare, ose jo, një ushtrit fort të Shqipërisë, kjo në varet se sa politikan janë dhe sa e duen Shqipërinë. Nuk ka përshtypjen që kryeministër të jetë nga ata që do nderin e madh të një Shqipërie të fort. Se mendojnë që jemi në NATO, po të shohim. Dhe për të kaluar pak, do doja të komentonim situatën politike në Shqipëri. Si jeshini ju në këto momente, avokat? Një minutë, zonjë, me ty e kam thënë, ka dhe një gjë tjetër. Kam bajnë ligjë lufte në një kohë që jemi të dy antarë të NATO-s. Po, e kemi diskutuar këtë, e vërtet është, e vërtet. Ta kam thënë, pa. Qikur kam thënë, në këtë ka filluar një lëvizje me këtë loj logike që flitet, po të shofin se do shkoj të rinë.
Dhe për të kaluar pak tek situata politike në vend, si e shihni ju, avokat? Duke qenë se ende kemi një opozitë, le të themi deri diku të përçar, krijohen fraksione, tashmë Vula ka kaluar tek Zoti Berisha, nuk është më në duart e Lulzim Bashës. Lulzim Basha nga ana tjetër ka premtuar që do të bëjë rekurs në gjykatën e lartë, por shumë prej tyre që deri dje e kanë mbështetur janë larguar prej tij me qëllim për të krijuar një subjekt të ri politik dhe duket sikur Lulzim Basha tashmë është le të themi deri diku i vetëm. Nuk kemi në gjithësak, nuk mund flitet për këtë, se s'kemi arsye politike të flasim. Duhet dim sa deputet ka, çfarë po bën, ç'a programi, s'kemi nga këto, mund të jenë vetëm fjalë gazetarie. Kot të ngatrohemi. Kështu që e lëm, mos sa diskutojmë. Ai nuk flet, Basha nuk flet. Nuk ka dhënë një deklaratë se çfarë do bëjë dhe si. Por ajo që ndodhi që i ikën deputetët dhe i vajtën Saliut e ka dëmtuar, kuptojemi. Kuptojemi këtu. Por ata nuk krijuan, nuk menduan të krijojnë një parti të re. Ata kanë partinë që kanë pasur. Por partia është në krizë dhe krizën e krijon Saliu. Por Saliu është në burg. A do ta shpëtojnë? A do ta shpëtojnë ajo Spaku, a do ta shpëtojë Spaku Partinë Demokratike nga pushtimi që i ka bërë një antishqiptar? Shohim. Spaku e ka ndorë. Se Spaku ka arrestuar Saliun. Në qoftë se Spaku do të dënojë. Do shkojë nga prokuroria e posaçme në gjykatën e posaçme. Do të thonë Spaku. Në qoftë se Spaku e dënon me burga, ai s'mund të jetë më në politikë. Do shikojmë. Do presim gjyqin. Zotin Gjela, ju falenderoj shumë për gjitha opinionet që ndatë me ne në breaking. Ju uroj javë të mbarë. Mirupafshim. Kalojmë në publicitet.